Këngëtari Luizi dhe së fundmi ka përfunduar turin e koncerteve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është mirëpritur nga fansat. Sa kaq këngëtari ka postuar një foto në rrjetet sociale, teksa qëndron pranë një makine luksoze, ku nuk ka munguar komentet e shumta. Por, komenti që ka pikasur është ai Kiares, e cila i shkruan: "O lumadh, patentën e ke lënë në shtëpi. Pergjigja e Luizit ishte epike. Të kam lënë edhe ty, por kjo nuk do të thotë gjë." Kujtojmë se aktualisht Kiara Tito është në Turqi duke gjuar emisionin Kepi të Undimeve, ku përflitet se ajo do të jetë moderatorja, dhe se deri më tani pjesëmarrës janë edhe disa banorë të Big Brother.